Skandali përfshin futbollin, ndodh e papritura në fushën e lojës. Një ngjarje as pak e zakont ka ndodhur në ndeshjen e futbollit të femrave mes Iranit dhe Jordanisë. Teksa të gjitha futbollistet e skuadrës së Jordanisë kishin menduar se po luanin kundër një gruaje tjetër, portierja e kombëtares së futbollit të femrave të Iranit nuk ishte një grua, por një burr. Federata Jordanisë për këtë çështje ka paraqitur një ankesë pranë FIFA-s. Në peticionin dërguar FIFA-s, Federata Jordanisë shkruan: "Nëse ka ndonjë dyshim për përshtatshmërinë e një lojtari për të luajtur, një hetim duhet të hapet më njëherë. Ftojmë FIFA-n të marrë pjesë në këtë çështje." Në këtë ndeshje futbolli për femrat të luajtur ndërmjet Iranit dhe Jordanisë, Irani fitoi penaltin.